organizuan grumbullime dhe manifestim të palishëm, kundërshtuan punojësit e policisë dhe penguan qarkullimin e mjeteve të transporteve, arrestohen në flagrancë 7 shtetas, procedohen penalisht 15 të tjerë, si dhe shpallen në kërkim 2 persona. Specialistët për hetimet e krimeve në komisariatin e policisë Durrës, në përfundim të veprimeve të kryera në lidhje me protestën e palishme të zhvilluara ditën e djeshme përpara bashkisë Durrës e më pas përpara godinës së drejtorisë vendore të policisë Durrës, arrestuan në flagrancë për vepra penale, kundërshtimi punojësit të policisë, shkatërimi pronës, pengimi qarkullimit të mjeteve të transportit, organizim dhe pjesëmarrje e grumbullimeve e manifestimeve të palishme shtetasit me inicialet G, Sh, A, G, G, S, A, D, A, E, E, Zh dhe A, M. Në vijim të veprimeve procedurale, nisi hetimi për veprën penale, organizim dhe pjesëmarrje në grumbullime e manifestimeve të palishme për 3 shtetas, organizator të protestë dhe për veprën penale pengimi qarkullimit të mjeteve të transportit për 12 shtetas. Gjithashtu, u bë shpallja në kërkim për veprat penale, shkatërimi pronës, kundërshtimi punojësit të policisë, organizimi dhe pjesëmarrja në grumbullime e manifestime të palishme e 2 shtetasve. Shtetasit e si për përmendur kanë protestuar në mënyrë të palishme, nuk janë bindur urdhrit të policisë për të shpërndar dhe kanë bllokuar lëvizjen e mjeteve në qytet. Materialet i kaluan prokurorisë së rrethit gjyqësor në Durrës për hetimet të mëtejshme, bën me dije zyrtarisht drejtoria e policisë vendore Durrës.